Në fakt, kur dalim kështu në studio dhe në gjoni publik, mendoj që duhet kemi atë integritetin e bisedës edhe atë moralin, se kjo është ajo që po ndodhë që ka tjetërsuar gjithshka. Tani, ka ndodhur sot një protest? Personalisht nuk e kam fillim kuptuar. Fillim revolucioni, e kanë konsideruar, e konfirmoj. Se revolucioni nuk është as me data, as me agent, e tjerë, tjerë, ai, kur ka frym, kur ka revolt, shpërthen revolucioni. Dhe hajde ta mbash revolucionin. Tani, termat i kemi deformuar të gjitha dhe nuk i gjejmë dot se cila është ajo që ne duhet zgjedhim. Sot ka qenë protest, dëgjova diku aty kur po e ndiqja në media manifestim, pra ishte një protest. Dhe protesta është një nga ato elementet e shëndetshme në demokraci, pa diskutim. Ngrihesh, ngre zërin, reagon, presionon pozitën në pushtet e tjerë. Tani, këtu tek ne gjithçka është deformuar. Dhe kjo protest sot do të kishte qenë ndoshta më ndryshe nëse do të ishte e qartë për çfarë ishte protesta dhe cila ishte kauza. Për disa ditësh na është thënë që është në lidhje me dosjen dhe hetimet që kanë nisur në Amerikë. Ne jemi në fakt në një situatë që nëse do të kishim një opozit të besueshme, të unifikuar, sigurisht që Edi Rama sot do ishte në një pozitë vështirë, sepse sot Shqipëria është në një moment që jo integriteti, po ai reputacioni i saj është i dëmtuar, sepse kemi një hetim në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kryeministri i Shqipërisë përmendet 14 herë në një dosje e cila ka 5 vite. Ka revolt. Ka revolt. Po pse kjo revolt nuk përkthehet në njerëz të që ndrushën në sheshe? Jo më kot, se sigurisht këtu zëri qytetar, politika e ka shuar. Çdo protestë qytetare këtu nuk përveç një proteste studentore që dhe ajo përfundoi siç donte Zoti Rama, vetëm ajo e armëve kimike sepse politika e ka uzurpuar dhe këtë mekanizëm të demokracisë. Pra, këtu tek ne mendohet që vetëm opozita mund të bëjë protesta. Dhe problemi është tani që po sigurisht që ka revolt dhe po tishte dhe po të shfrytëzohej kjo revolt nga opozita, ndoshta sot kjo protestë do të kishte një tjetër përmas. Sepse kemi me që revolt, nisën, nuk e shfrytëzon opozita, nuk e shfrytëzon, opozita në vetë sepse e ka deformuar nuk në fakt. Nuk e frymëzon revoltën që ta ndjeki. Unë e quaj një protest me moral të thyer. Për arsye se unë nisë për çështjen me Gonigal, dhe në fakt, në atë dosje, ai që është dëmtuar politikisht dhe është investuar për dëmtimin dhe për eliminimin politik, ka qenë Zoti Lulzim Basha dhe Partia Demokratike. Tani, ku qëndron morali këtu nëse ti ngre një protest për atë hetimin në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pse kap vetëm kryeministrin dhe nuk kap dhe Lulzim Bashën? Dhe do ishte shumë e besueshme dhe do të ishte një kaos e vërtet. Pra kjo do të ishte fryma. Si është penguar? Zoti Berisha e ka përmendur Zotin Basha edhe në mënyrë nominale, domethënë si jo, nuk është përmendur. Si në heshtje që duhet të flasë apo përmendur si pengi fetë është. Si pengi kësaj çështje. Në fakt sepse ato kanë investuar para për atë për ta mbajtur peng nesër. Tani të gjitha gjërat janë. Teza që Berisha ka hedhur për një çështje që është ende në hetim, ajo është në hetim. Pavarësisht të ajo është në hetim dhe ajo sot duhet ishte po aty duhet ishte edhe Zoti Lulzim Basha, madje ose ti kërkoje falje sepse është një retorikë e tërë në gjithë këto muaj që ka përçarë Partinë Demokratike, duke e quajtur peng, dhe tani na doli që nuk është peng të mos më ndërprit. Kujt do të kërkoj falje, më Lulzim Bashës? Nëse do të jesh i besueshëm për qytetarët, tregoj të vërtetën. Atëherë duhet u thuash qytetarëve, mos e përdor dosjen me Gonigal si e do ti. Po, absolutisht. Thuaj qytetarëve që Lulzim Basha tregoi burimin e të ardhurave. I ka mbyllur Zoti Basha. Për atë punë është akuzuar. Mos manipuloni dhe mos konfuzoni opinionin publik. Atë që ka luftuar Edi Rama, ka lobuar aty që ta diskreditoj, por stregon burimin e të ardhurave, ka që shumë e thjesht. Tani ajo është mbyllur mos manipulo. Merru me Ramën se shkon më mirë të merresh me Ramën. Dhe jemi në këtë situatë. Nga një anë Zoti Rama manipulon sepse i drejtohet qytetarëve dhe thotë që merru me protestën që sot duhet ishte pjesë e protestës aty se thua jetë demokrate, Partia Demokratike të bëri 3 muaj ministre, demokratët të lanë 3 muaj ministre aty dhe sot i zvetëm me demokratët në shesh.